Adrus basketbolit, nga dalerën dherën fund të asistit 566 dhe para se t'ilëm me top aksionet më të bukurat e avës të shofim se qka kemi përgatit për shikuesit ta në transmitimet në Artë Moshën dhe Klan Kosova. Si zakonisht, startojmë të martin në mëngjes nga ora 3 me NBA Milwaukee Denver në Sport 1. Nga ora 7:10 do të kemi ndeshjen në derbi në Ligën Unike të Femrave, derbi Kosovar Prishtina Penza në Sport 2. Të mërkurën nga ora 4 në mëngjes janë Philadelphia Golden State në Sport 1. Të ajtën në mëngjes 2:30 Phoenix Brooklyn në Sport 1, ndërsa të pramë nga ora 1:30 në mëngjes do kemi LA Lakers Boston në Sport 1. Nga ora 19:00 vjen derbi Superligës së Femrave, derbi PA 03 Penza në Sport 2, si dhe nga ora 23:30 si zakonisht NBA Action me epizodën 14 në Sport 1. Dhe weekendin e nisim me dy ndeshje në Sport 1 dhe Klan Kosova, nga ora 2 e mëngjesit Golden State Memphis dhe nga ora 17:00 Super Derbi Sigal Prishtina PA në Sport 1 dhe Klan Kosova. Nga ora 19:00 edhe një derbi tjetër Bashkimi Trepça në Kujtesa Sport. Të djelen nga ora 17:00 Istogu Llazimi në Sport 2 dhe në Kujtesa Sport Golden Eagle Ylli Proton Cable Prizreni. Javën e përmbylli me NBA me duelin Phoenix Washington në Sport 2. Adrus të basketbolit ishte kjo e tëra për sonte. Ju lëm me top aksionet më të bukur të javës që e lam pas nesh dhe deri të hënën ashme e dini. Zemra të elet ingro dashuria për basketbol. Son për Chris Harris. Super asistim, super shënim ka Chris Harris. 7 me 2 rezultat. All the way. Fantastic. Time out. Tardan capite. Stati është e përsia kësaj skuadre. Said Davis për Dost, open the court, në mesin e dy kundërtarëve. Fenomenal, Said Davis. The cool. The cool. Said the cool. Saj kopë në nuk qëllan, korë nga plani i zyn. Daniel Sredizmi, sa me për Marina, Jomi Pig, Jomi Pig, për mre të lipa si në rëkës farë për kade, da Shahi Davis me të Pika të pranohen për Shahid Davis.